Naturisht ne do kalojmë në një lidhje tjetër me presidentin e Federatës Atletikës Gjergj Ruli, i cili do të na informoj këtë radio nga Turqia, por në Shqipëri, pikërisht për atmosferën, problematikën, se si po përjetohet COVID-19 në mbretëreshën e sporteve, pra në atletik. Zoti Ruli, përshëndetje. Përshëndetje, zoti Sulqe. Fillimisht do doja të pyesja si jeni me shëndet, si është familja juaj? Faleminderit, jemi mirë, na ka ardhë muza, merremi përsëri me pikturën, duke qenë që shfrytëzojmë karantinën mbyllur, themi që kam gjetur vetëm përsëri përgatitjen për një galeri arti. Megjithatë, të gjithë njerëzit mundohen të vrapojnë nëpër balkone, nëpër baçe, atletika prapë Gjergj është prezent. Për atletikën është, do të thoja që është viti më i errët nga pandemia, nga që atletët tonë top lista e sportistëve më të mirë që ka Shqipëria, Luiza Gega, Izmir Smalja dhe Franko Burro, ulën humën shansin për të marrë pjesë kampionatin botëror që do zhvillohet në 7 mars në Nanjing në Kinë. Olimpiada gjithashtu që u anullua dhe dy ditë më parë Tax Forca, komiteti organizator i Francës, Parisit, lojërave europian që zhvilloheshin me datën 25-28 në Francë, u anulluan dhe ato. Tre aktivitete më të rëndësishme ku atletët tonë kanë mbi 7 muaj që përgatiten, humbën shansin për medalje në kampionatin europian dhe qoftë në olimpiadë. Megjithatë, mbeten sportist në Kenya, është Luiza Gega, është trajneri, duket në një farë mënyrë deklaruan për mediat sikur kanë ngecur atje në Afrikë. Luiza Gega ka ikur me bashkë me trajnerin stërvitën në Kenya, Endorein Kenya, dhe me datën 28, më zgabojmë, maron training kampi që po zhvillojnë atje, por në fatkesisht nga Kenya për në Evropë nuk ka fluturime dhe atje është bllokuar aeroporti. Dhe ne jemi kontakte me Ministrinë e Transportit, me Ministrinë e Sporteve, qofë dhe me zyrën konsulore se si do të realizohet ardhja Luiza Gega dhe trajnerit Alon Stemasi në Shqipëri. Ka të prekur në komunitetin e atletikës me COVID-19, zoti Ruli? Në komunitetin tonë nuk ka asnjë të prekur, qofë nga fëmijët, qofë nga të rritë, qofë nga të rriturit. Elita vazhdo në komës të rritë, por në kushte pak të vështira. Luiza Gega tham që vazhdo në regullisht në Kenya, Izmir Smajlaj është në qafështam, vazhdo në regullisht, dhe Franko Buraj që është në Shqipëri në mjetër e thanore, kur ka mundësi del dhe jashtë nga shpia për të stërvitur. Okej, futbolli është një sport me dy luftime, basketbolli pashtu. Atletika mund të zhvillohet sepse nuk ka kontakt fizik, nuk ka rrezik shmërit lartë. Qa mendoni ju për këtë? Do t'isha dakord sepse që të lëshohesh pak për sportet individuale, por kjo është një forcë madhore që nuk varet nga federata, por varet nga Tax Forca e Ministrisë Shëndetësisë, se cila ka vendosur për gjithë sportet. Edhe atletika në Francë, edhe atletika në Itali, në shumë vëndet të komunitetit e Europian, është e mbyllur brënda në shpi. Okej, zoti Ruli, në këtë kohë të vështirë, shikoj dhe piktura të bugra pas krave tuaj. Pikturoni, çfarë bëni? Është një hobi juaj. Vazhdoj, pikturoj, muza në këtë periudhë është përçtyrë dhe kohë. Është bugur, naturisht. Mirë, ishim në këtë lidhje me presidentin e Federatës Shqiptare të Atletikës, zotin Gjergj Ruli, ku folëm për problematikën në një atmosferë të rënd tashmë që mbizotëron me COVID-19.